Ministri Sali Berisha, Shqipëria në NATO ka vijuar në fshatrat e rajonit të Korçës dhe Devollit. Shefi qeverisë ka patur një agjent të ngjeshur të inspektimeve në punët publike duke inauguruar njëkohësisht edhe përfundimin e disa investimeve në infrastrukturën rrugore. Por ai ka replikuar dhe me krye socialistin Edi Rama në lidhje me deklaratat e këtij të fundit se qeveria nuk po mban premtimet. Kërkoj këtyre kompanive të ftojnë këtu edhe kryetarin e Partisë Socialiste. Ti vizitoj këto rrugë sepse shkoj djen mirë dit dhe u thot se kryeministri nuk man premtimet. Qfar i than mirë ditorët? O kryetari than, rruga në thes nuk futet. Shko pak me tutje, mos ki frik prej saj. Prandaj, të pakën silleni këtu të vizitoj këte pasaj që kojati se ka kap një friket mërshmë nga rrugë të atës, aqy, zotir e shtoftë. Gjatë këtij turi në juglindje të vendit, kreu i qeverisë ka inspektuar punimet në superstradën Qafploç-Korç, një investim ky me vlerë 2.2 milion euro. Ai e ka cilësuar të kënaqshëm me punën në 5 lotet dhe ka kërkuar që rruga të mbarojë më shpejt se afatet e parashikuara. Më pas, Berisha ka përuruar përfundimin e punimeve në qendrën komunitare në fshatin Bulgarec me një vlerë prej 14 milion lekësh, nga ku dhe ka ironizuar sërish kreun e opozitës Rama kësaj radhe për punën e tij si kryet bashkiak i Tiranës. Por ajo që është ndërmjet rastishme do ketë sallën e mbledhjeve të këshillit komunës me pranim e qytetarëve, do ketë vendet ku ulen dhe ndjek i qytetarët që ka përbën një moment për të ftuar kryetarin e bashkisë Tiranës që ka rriget në dhomen e këshillit bashkisë i ka tre më pak se numrin e këshilltarëve. Dhe shpres, paleba për qytetarë s'ka lënë asgjë. Të vi këtu të mësoj se ç'është transparenca e organeve të pushtetit të zgjedhur. Në fshatin Lishnic, Berisha ka inauguruar fillimin e punimeve për impiantin e kanalizimeve dhe ujrave të zeza, ndërkohë që ka prerë shiritin e fillimit të punimeve në rrugën Liqenas, Dogana e Goricës. Kam kreshit të pohoj se kaloj nga një premtim i mbajtur në një premtim tjetër të mbajtur. Uroj qytetarët e Dishnicës ta gëzojnë projektin vetëm pak muaj më parë. Berisha ka vizituar dhe një prej plantacioneve të fermerëve të ngritur me subvencionim nga qeveria dhe ka premtuar mbështetje më të madhe për bujqësinë. Në fund, kryeministri inspektoi punimet në rrugën e Rakickës, ku ka kërkuar për shpejtim të tyre. Takimet e kreut të qeverisë janë mbyllur në qytetin e Devollit, ku dhe ka deklaruar se pas antarësimit në NATO, për vendin është hapur një perspektive re që do të fillojë me liberalizimin e vizave dhe lëvizjen e lirë.